është hera e dytë që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama vjen në Kosovë, por që homologu i tij Albin Kurti nuk e pret në takim, derisa sipas njohësve të zhvillimeve politike dhe eksponenteve të opozitës, këto veprime të krijohet e ekzekutivit kosovar, po shpërfaq mendesinë e tij të përçarjes së shqiptarëve. Të pronucuarit e Albania Post kanë vlerësuar se kjo qasje e Kurtit në raport me Ramën është vetëm në dëm të interesave të Kosovës dhe asgjë tjetër. Të hënën, Rama qëndroi në Prishtinë pasi që mori pjesë në konferencën Rugova dhe Perëndimi, organizuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës për ndërtimin e 5 vjetorit të qëndrimit të Kosovës. Përveç kësaj, ai takua me presidentin Vjosa Osmani dhe me kryetarin e Prishtinës përparim Rama, i cili ia dha kryeministit të Shqipërisë dhe Chelsea në kryeqytetit, por jo me Kurtin. E gjitha kjo sipas në kryetarit të LDK-s Lutfi Aziri, ka ndodhur për shkak se në mënyrë absolute Kurti po vazhdon të sillet i papërgjegjshëm kështu raporteve brenda shqiptare, në veçanti me kryeministin Rama. Sa i përket Ramës, Aziri një pronuncim për Albania Post thekson se nuk e meriton trajtimin që po ja bën Kurti, derisa shton se kryeministri shqiptar ka një rol tjetër tanim dhe si kryeministër dhe si Republikë e Shqipërisë ka shi zhvillimeve rajonale në Evropë Jugëlindore në raport me BE-n dhe NATO-n.